dhe po presim njëkohësisht edhe nga Komiteti përkatës i ekspertëve dhe nga Ministria e Shëndetësisë propozimin për zgjerimin e zonave të gjelbërta. Ka disa zona tjera që mendojmë se i plotësojnë kriteret e vendosura, janë disa kritere për t'u përfshirë në hartën e zonave të gjelbërta dhe për ta zgjeruar kështu hapësirën e lëvizjes në një pjesë jo të vogël të territorit të vendit, ndërkohë që disa prej zonave do filluar nga Tirana mbeten zona në këtë moment të delikate dhe për këtë arsye nuk përfshihen. Por në 2 ditët në vijim deri ditën e premte do të kemi një konkluzion dhe do të lajmërojmë për zonat e reja të gjelbërta që u shtohen zonave tani më të vendosura si të tilla. Faktikisht hapja do të vazhdoj me shumë kujdes. Keni parasysh që çfarë ndodh rreth rrotull, sepse shpeshherë duke i dëgjuar me vëmendje ankesat dhe duke i lexuar me vëmendje shqetësimet dhe pyetjet tuaja, vërej diçka që më bën përshtypje personalisht, sikur nuk jetojnë disa në këtë botë. Se mirë dakord, në Shqipëria kështu është, Shqipëria ashtu, siç është bërë zakon rëndom në këtë familjen e shthurur në mendimet Facebookut, por faktikisht është e gjithë bota kështu. Jo më larg se sot pash një deklarim shumë të fortë të drejtorit të Institutit të Shëndetit Publik Gjerman, i cili nënvizonte faktin se ka një rritje të zinxhirit të infeksionit në kushtet kur ka filluar këtë hapje dhe kërkonte rishikim të masave të hapjes. Po sot pash edhe të gjithë listën e regjimit të ri të lehtësimit të deklaruar nga qeveria greke, dhe duke qenë se ka shumë që janë në Greqi apo ka jo pak që duan të shkojnë në Greqi dhe ankohen, desha t'ju kujtoj se faktikisht në Greqi nuk lejohet lëvizja nga prefektura në prefekturë, brenda për brenda. Pra, kur flasim për kufi, kur flasim për hap kufit se na mbyte, hap kufit se na vrave, hap kufit o i tilli o i atilli, dakord, unë jam i tilli dhe i atilli mbase për këta njerëz që shkruajnë, po a shikoni se ç'a ndodh në vendet e tjera, a shikoni se ç'a ndodh aty ku jeni dhe prej nga shkruani? Kështu që është mirë të bëjmë çmos, të bëjmë durim, të ruajmë qetësinë dhe të shohim që procesi po vazhdon dhe nga një anë duke përfituar nga fakti që jemi tërësisht të suksesshëm deri tani që flasim në frontin e luftës me armikun e padukshëm, por dhe duke qenë të vetëdijshëm për rrezikun e madh që gjithë kjo sakrificë kemi bërë mund të zhbëhet nëse në një javë të vetme ne hapemi sediljesh edhe nuk pyesim për rregullat, do të vazhdojmë të hapemi me shumë kujdes. Dhe në këtë drejtim dua të them se deri në pas kësaj jave dhe javës në vijim, pra në javën në vijim ne do të bëjmë një analizë të thellë me ekspertët, do të ballafaqohemi edhe me komitetin lidhur me procesin e hapjes mëtejshme të korridoreve ajrore dhe të korridoreve toksore. Pra, në 11 maj mund të kemi një lehtësim në raport me domosdoshmërinë e karantinimit në hotel dhe sidoqoftë në javën e ardhshme do duhet shikojmë me shumë kujdes të gjithë elementet që na duhen për të bërë një analizë të saktë, edhe ul kokën sepse këtu kam edhe Instagramin live dhe nuk dua që miqtë në Instagram të mendojnë që nuk po ju drejtohem në momentet e caktuara. Pra, në tërësi do të vazhdojmë me këtë regjim për sa i përket korridorëve ajror. Është një korridor shumë i ngushtë ajror, nuk janë hapur fluturimet
në tërësi, pra është e normale që ku ka shumë kërkesa, ka pak vende, një pjesë e madhe mbeten pak nganjur, nuk gjeta vend, e prenotova, nuk e gjeta e shumë e radhë, ja filloj dhe një që vërtet dhe shan aty, fjalët mbrapsht i dashur se nuk kam çfarë të them tjetër ty unë, por lehtësimi do të vi në proces. Mbeten në proces për të studiuar dhe për të lehtësuar sigurisht disa biznese shumë specifike, floktorët, berberët, dentistët, janë shumë specifike, janë të rrezikshme sepse, siç e thash edhe më parë, mjafton që njëri nga klientët jetë infektuar dhe të infektojë berberin, apo të infektojë parokierin, apo të infektojë dentistin, dhe pastaj të gjithë ata që kalojnë aty në atë sedilje marrin infeksionin, pra krijohet një zinxhir. Sidoqoftë, me rregulla strikte dhe me protokolle të përgatitura, do të mund të lehtësojmë edhe këtë aktivitet, ku ka ajo pak të punësuar dhe pastaj mbetemi tek qendrat tregtare dhe tek restorantet dhe baret, qendrat tregtare më parë, restorantet dhe baret më pas, pasi dihet fare mirë që janë edhe pikat më delikate.